Të nderuar shikues, vëllezër e motra, selam aleikum, mirë se jemi sërish në rrëfime profetike. Do të flasim sot për lutjet e Sulejmanit, cilat janë disa lutje me cilat profeti alayhis salam ja transmeton shokëve të tij për të mësuar dhe për të orientuar dhe për të nxjerrë xhavairet e këtyre lutjeve. Edhe sot do të jemi në shoqërinë e Hoxhës nderuar Ahmed Kalaja për të mësuar lutjet dhe dobit që nxjerrin për tyre. Selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Për çfarë është lutur Sulejmani alayhis salam? Në përgjithësi profetët janë lutur me lutje nga më të bukura dhe më të mira, domethënë, edhe shumë nga lutjet e profetëve Zoti na e ka treguar në Kur'an në mënyrë që ne të dimë se si të orientohemi dhe kur lutemi, se nganjëherë njeriu edhe do të lutet për diçka, po edhe s'di si të lutet ose i mbarojnë fjalët. Ndërkohë që profetët ose lutjet e profetëve kanë disa gjëra interesante brenda. E para është se janë lutje me orientim. Lutje me inspirim, nuk janë thjesht dëshira ose përjetime momentale. Të thjeshta, domethënë momentale. Dhe e dyta, janë lutje me garanci brenda, që do të thotë përderisa Zoti ka inspiruar të luten me këtë lloj lutjesh, do të thotë se është mënyra më e mirë për të lutur njeriu dhe për të kërkuar Zotit, se brenda është dhe bekimi i Zotit, përderisa Zoti e ka dhënë si formulë një lutje të tillë. Për këtë arsye këshillohen përgjithësi besimtarët që lutjet kuranore i bëjnë lutjet e tyre, për shembull në rast pendimi, në rast domethënë kur njeriu don të reflektojë për një mëkat dhe gjuna që ka bërë, le të përdori lutjen e Ademit alayhis salam, ose në një moment kur e ndjen vjetën shumë keq dhe shumë ngushtë, shumë vështirësi, të përdori lutjen e Yunusit alayhis salam, ose në momentet të tilla si momentet që ka përjetuar Ibrahimi alayhis salam, përdori lutjet e Ibrahimit. Për mendimin tim, domethënë, nga lutjet më përmbledhëse ku ndodhet gjithçka çfarë i nevojitet njeriu, janë lutjet e Ibrahimit alayhis salam. Po kështu, domethënë, lutja e profetit ton Muhammed alayhis salam, dhe lutjet e pejgamberit alayhis salam, normalisht ne kemi lidhje më shumë me të. Edhe lutjet që na kanë ardhur për profetin alayhis salam, ndoshta në Kur'an nuk gjejmë, por gjejmë në hadithe e profetit alayhis salam shumë lutje, duke qenë se ne jemi të lidhur me jetën e tij, jemi të lidhur me traditën e tij, dhe normalisht lutjet e tij janë, si më thënë, lutje shumë më qendrore, më bazike dhe më jetësore për jetën e besimtarit, sepse i gjejmë për çdo lloj situate dhe për çdo lloj momenti. Pothuajse për gjithçka profeti alayhis salam është lutur dhe si për të mësuar ne të na kalon një model, absolutisht. Dhe ndër këto lutje që janë përmendur është dhe një hadith, për shembull, lutja e Sulejmanit alayhis salam. Dhe të ndalesh tek lutja e Sulejmanit alayhis salam është ajo që ne vazhdimisht i mshojmë, që është fakti që ne i duam të gjithë profetët, ndjejmë dashuri për të gjithë profetët, na lumturon historia e çdo profeti, dhe historia e çdo profeti ka diçka brenda që nuk e ka faktikisht historia e një profeti tjetër, gjë që i ka shërbyer shumë vet pejgamberit alayhis salam. Dhe vet historia e Sulejmanit alayhis salam dhe sjellja e historisë së Sulejmanit alayhis salam ka brenda dy gjëra interesante. E para, Zoti i tregon profetit Muhammed alayhis salam se Zoti ka fuqi edhe ta bëj atë si Sulejmanin, pra t'i japi pushtet, fuqi dhe mbretëri dhe aftësi për të folur me për gjithçka. Kresat e tjera. Mirë, po Zoti i Madh, sikur po i thot, un po të doja të bëj aty edhe si Sulejmani alayhis salam. Pra nuk është se s'mundem, po është urtësia ime që ti të jesh në këtë lloj situate dhe këtë lloj gjendje. Dhe profeti alayhis salam e ka kuptuar shumë mirë këtë fakt. Në një rast i vjen Xhibrili dhe i thot: "A dëshiron të jesh profet mbret apo profet njeri i thjesht?" Dhe profeti alayhis salam zgjodhi, tha: "Dua të jem profet njeri i thjesht dhe jo profet mbret." Pra i zhdën dhe alternativa për të qenë si Sulejmani alayhis salam apo si Daudi alayhis salam apo si profetët e tjerë që përveç profecisë kanë qenë edhe udhëheqës popujsh apo mbretër, në kuptimin e mbretërimit. Për dëshmuar që misioni i tij nuk ishte një mision pushteti apo autoriteti tek njerëzit, por se ishte, domethënë, ishte më i fokusuar tek të jetuarit si njerëzit, edhe domethënë që njerëzit, duke qenë se Islami është një fe që ka ardhur përgjithësi për shtresat, nevojë, për masat, të gjejnë tek profeti i tyre njeriu dhe modelin e tyre. Se po të ishte ai shumë lart, do të ishte shumë i vështirë për ta marrë si shembull. Ndërsa mbretërit, udhëheqësit mund ta marrin si shembull modesti, ndërsa populli, njerëzit e thjeshtë, shtresat, le të themi, e ulta të shoqërisë, e kanë shembullin prej llojit tyre dhe prej modelit tyre, dhe normalisht
nuk kanë pse të mërziten, ndoshta nëse nuk kanë nga kjo botë shumë, sepse profeti i tyre nuk ishte vetëm se një shilte në shtëpi, nuk ishte vetëm se një shtëpi që i arrinte deri te koka e tij e kështu me radhë. Fakti i dytë që përmendet historia e Sulejmanit alayhis salatu wassalam është fakti që Zoti i Madh, sikur po i tregon profetit Muhammed alayhis salatu wassalam, se pushteti, mbretëria nuk është patjetër e kushtëzuar me lumturimin e njeriu. Njeriu edhe pse mund të jetë në grada shumë të larta të mirësive se bota është i sprovuar, dhe Sulejmani alayhis salatu wassalam, ne kemi parë historinë e tij, kemi lexuar historinë e tij, ka pas edhe ai momenta sprove dhe është sprovuar nga Zoti i gjithësisë, saqë e tha në një moment, tha hada min fadli rabbi li ebluani ashkura makfur. Tha kjo është një mirësi e Zotit, po provë për mua, a do të jem unë mirënjohës ndaj Zotit apo do të jem mos mirënjohës ndaj tij. Hadithin e sotëm, ose ngjarjen e sotëm, tregon Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, thotë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha, kur e ndërtoi profeti Sulejman alayhi salatu wasalam faltoren e Kudsit ose tempullin, me mbarimin e saj i bën lutje Zotit. O Allah, Zoti im, të lutem që të më japësh pushtet dhe pasuri që të tillë mos ta ketë askush nga njerëzit që do të vinë pas meje. O Allah, Zoti im, kërkoj prej teje që kur të gjykoj për një çështje, t'ja qelloj, pra të jetë gjykimi im edhe gjykimi yt në qiell. Dhe e treta, tha, o Allah, Zoti im, të lutem ty që kush vjen në këtë faltore me qëllimin e adhurimit, faljes dhe lutjes, jo për turizëm. Pra i sinqert. Jo për turizëm, po për hir të Zotit. Dhe falet në të, pra i falet të Zotit, Zoti ta nxjerrë nga mëkatet dhe gjunahet se dita që e ka lindur nëna e tij. Pastaj profeti komenton dhe thotë: të parës Zoti ju përgjigj dhe ja dha sinjalin që ju përgjigj. Të dytës Zoti ja dha sinjalin që ju përgjigj lutjes së dytë. Lutjes së tretë shpresojmë që Zoti t'ia ketë dhënë edhe lutjen e tretë, ose si më thon ti edhe për lutjen e tretë. Normalisht që përpara se të dalim tek çfarë kemi menduar, këtu kemi një gjë shumë interesante që është lidhja e muslimanëve me tempullin dhe vendin e adhurimit atje. Vendi i adhurimit nuk ka qenë thjesht një vend adhurimi qabja që ne adhurojmë, po vend adhurimi ka qenë edhe Kudsi ose faltoria e Kudsit. Për këtë arsye profeti sallallahu alajhi wasallam në një hadith thotë, është ndërtuar faltoria e Kudsit mbas Qabes 40 vite. Kush e ka ndërtuar atë? E ka ndërtuar Ibrahimi alayhis salam me birin e tij Ishakun. Pra Qaben e ndërtoi me birin e tij Ismailin alayhis salatu wassalam, alejhima as-salatu wassalam, ndërsa Kudsin e ndërtoi me djalin e tij Ishakun. Ndërsa ky ndërtimi që i ka bërë Sulejmani alayhis salatu wassalam është rindërtim. Ashtu si shtemi ne u rindërtua Qabja edhe më vonë në kohën e profetit alayhis salam, është rindërtuar në kohën faltoria e Kudsit në kohën e Sulejmanit alayhis salatu wassalam. Ndërkohë, çfarë vlere kanë vendet e shenjta, sepse shpesh kjo është një temë edhe e keq kuptuar. Pra njerëzit ndërtojnë dhe njohin shumë vendet e shenjta me cilën shkojnë për pelegrinazh, për lutje, për bereqet, për bekim, duke menduar se aty ka vlerë të veçantë. Gjykimi në Islam për vendet e shenjta, cila është? Dhe çfarë pozite ze xhamia e Kudsit në tani kemi dy gjëra, vendet e shenjta le të themi ligjore dhe të miratuara me ligj, që janë Qabja, Medinia edhe Kudsi si vend i bekuar. Pra vetëm këto të treja janë vendet e ligjëruar të lejuara. Si vendet të bekuara të Zotit. Ndërsa përveç këtyre të trejave është çdo xhami mbi sipërfaqen e tokës. Është vend i bekuar. Ndërsa çdo gjë tjetër futet tek vendet e shenjta jo ligjore, pra jo të rregullta sipas Islamit, sepse ti nuk mund të quash diçka të shenjtë, nuk mund të quash diçka të bekuar vetëm nëse duhet të ketë për të argument të qartë, sepse nuk mund të krijojë njeriu legjislacion ose nuk mund të sjellë ligj nëse nuk mbështetet tek fjala e Zotit ose fjala e profetit alayhis salatu wasalam. Kur themi argument, themi diçka që të përmendet në Kur'an ose nga jeta e profetit alayhis salam. Absolutisht nuk ekziston për vetëm se Qaben, që është përmendur disa herë në Kur'an dhe në hadith e profetit alayhis salatu wasalam, Medinia, që është përmendur në Kur'an, po që është përmendur më shumti dhe sqaruar pozicioni i saj në fen ton nëpërmjet haditheve të profetit alayhis salatu wasalam, dhe Kudsi, që është përmendur për faljen dhe është përmendur kjo ngjarje dhe që është përmendur në Kur'an në rastin e Isras dhe Miraxhit, ku profeti alayhis salatu wasalam shkoi bashkë me pejgamberët e tjerë dhe u falën pra në Kuds, falën 2 rekat namaz, u takua me të gjithë profetët dhe pastaj nga Kudsi, nga faltoria e Kudsit,
pra që është sot, domethënë që i themi në Kudsin e muslimanëve në Jeruzalem, i thon të tjerët, profeti alayhis salam ngjitet në qiellin e 7 dhe takon Zotin e gjithësisë dhe flet me Zotin e gjithësisë ku obligohet për 5 namazet. Kështu që lidhja jon, domethënë me Kudsin është lidhje kuranore, lidhje profetike, po edhe lidhje adhurimi, pasi edhe namazet dhe shpërblimi të është i madh, siç është përmendur në disa hadithe 500 apo 250 namaze. Pra vendet e shenjta në Islam quhen ato vendet që Zoti i ka quajtur shenjta ose profeti i tij. Dhe cilat janë këto vendet e shenjta? Këto vendet e shenjta janë Qabja, që namazin të është 100.000 krahasim me namazet në vendet e tjera, është Medine që namazin të është me 1.000 krahasim me vendet e tjera, është Kudsi që namazin të është me 500 apo ka disa transmetime domethënë, varet se kë dietar bën sakt. Ndërsa të tjerat nuk ekzistojnë. Pra edhe pse njerëzit thonë vendi i shenjtë, mali i shenjtë, kodër e shenjtë, tregohet se ka ndodhur diçka, tregohet se mbas vitit se domethënë nuk e bëjnë, sepse siç thot Zoti në Kur'an, ul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Nëse jeni me të vërtetën, na sillni argumentin. Pra ka ndonjë argument? Pra ne nuk mund të emërtojmë diçka, nuk mund të shejtërojmë diçka, nuk mund të mbivlerësojmë diçka ose ta bëjmë atë si objekt të bekuar nga Zoti përderisa nuk kanë të argument, përderisa s'kan të fuqi argumenti nga Zoti. Dhe kur themi ne edhe diçka tjetër, kur themi ne Qabja ose Mekka, Medina dhe Kudsi janë vende të shenjta të bekuara, nuk nënkuptojmë që këto vende sjellin tek njeriu mbarsi, fat, të fërkohesh aty apo nëse shkon atje të largohet, po themi fatkeqësia ose nuk nënkupton këtë, nënkupton, si më thënë, bekimin që Zoti ka lëshuar në këto vende me mirësinë dhe bekatimin. Pra adhurimi aty ka tjetër vlerë, jo marrja e gurëve apo thjesht vizita si turist. Absolutisht po. Ndërkohë, çfarë vlere ka adhurimi në Kuds, hoç, dhe kur profeti Sulejman tha që ti falen të gjitha gjunahet, është njësoj si haxhi, si vizita në Qabe që falen të gjitha gjunahet, apo kuptimi është për gjunahet e vogla në përgjithësi? Profeti alayhis salam në një hadith thuhet sa gjysma e Medines dhe një hadith tjetër thuhet 250 namaze. Pra, nëse një besimtar falet në Kuds, çfarë quhet Kuds? Në mendjen e shumë besimtarëve kur flitet për Kudsin, shkon ajo xhamia e bukur me kupolën e artë. Faktikisht xhamia e Kudsit, aty pranë xhamisë me kupolën e artë është dhe xhamia e Omer ibn al-Khattabit. Dhe njerëzit thonë, shumica e njerëzve mendojnë se kjo me kupolën e artë është Kudsi. Dhe një pjesë tjetër thonë jo, vetëm ajo e Omer ibn al-Khattabit është Kudsi. Dhe e vërteta, siç e kanë, si më thënë, përkufizuar dietarët e Islamit, qysh të hershëm, pastaj përforcimi Ibn Taymijës bëhet te dietarët e mëvonshëm, gjithë le të themi pëllaja ku ndodhen të dyja xhamit, po edhe pjesa tjetër, gjithë pëllaja konsiderohet Kuds. Pra Kudsi është një territor që përfshin të dyja. Pra dy xhamit janë brenda Kudsit. Kufizimi i saj me xhamin e artë apo kufizimi i saj me xhamin e Omer ibn al-Khattabit apo kufizimi i saj vetëm me dy xhamiat është gabim. E saktë është që gjithë territori, pra në formë drejtkëndshi, pllaj komplet, gjithë pllaja e ngritur lart është komplet quhet Kuds. Normalisht që besimtarët kur shkojnë falen tek njëra prej dy xhamiave, kjo është mesele tjetër, kjo është çështje tjetër. Po e gjithë ajo pjesa, kudo që të falet besimtarin të, e ka vlerën edhe shpërblimin. Normalisht për sa i përket hadithit, i cili thotë o Zoti im, kush vjen në këtë vend, jo për qëllim tjetër, vetëm se për namazën të, për të lutur, për të falur, mundsohet që të dalin nga mëkatet si dita që e ka lindur nga nëna e tij. Dikush prej dietarëve mban qendrimin dhe thotë bëhet fjalë vetëm për sheriatin dhe kohën e Sulejmanit alayhis salam. Pra, besimtarët e kohës tij, nëse do të vinin aty të faleshin dhe të lutetin me qëllimin vetëm për të falur dhe për të lutur, të dilnin nga gjunahet dhe nga mëkatet si dita që i lindën. Dikush prej tyre, prej komentatorëve flas, thotë që kjo vlen edhe për muslimanët, po me kuptimin e gjunaheve të vogla. Dhe jo me kuptimin e gjunaheve të mëdha. Për shembull, siç tha profeti alayhis salam, kush e bën këtë veprim i falen gjitha gjunahet. Kush thotë ka qenë është fjalë motivuese, më tepër thjesht nxitje, po jo se e ka vlerën 100%, siç thuhet tekstualisht. Për shembull, profeti alayhis salam tha, kush rrin në xhami mbas sabahut deri në lindjen e diellit, pastaj pret derisa të ngrihet dielli, pastaj fal 2 rekat namaz, Zoti do t'i japë shpërblimin e haxhit dhe të umrës. Po kjo nuk do të thotë se njeriu s'ka nevojë më ta bëjë haxhin dhe umrën. Kush e lexon kul vallahu 3 herë, është njësoj sikur ka lexuar Kur'anin, do të thotë
se po lexova kul vallan. Pra janë krahasime motivuese edhe janë nxitse. krahasime motivuese dhe nuk janë krahasime që kuptojnë, domethënë duhet kuptuar kështu drejt për drejt. Të vendos kontekstin e tyre dhe nuk duhen marrë. Dhe i koment tjetër është komenti që thotë ka kuptimin e mëkateve të vogla. Pra çfarë ka njeriu, mëkatet të vogla dhe gjunat të vogla, nëse shkon kut dhe i fal 2 rekat namaz, Zoti ia fshin gjitha gjunat dhe mëkatet e vogla. Gjithmonë duke qenë i sinqert dhe jo si turist. Absolutisht. Po ta shohësh atë lutin e Sulejmanit me qëllimin e vetëm dhe me të drejtën kur po e shihnim këtë hadith, thash subhanallahu, sot njerëzit kur shkojnë më shumë për të bërë foto, për turizëm edhe njerëz nga gjithë bota. Mirë, po muslimani kur duhet shkojë në atë vend, duhet shkojë me qëllimin e vetëm për t'u falë Zotit, për adhurimin e Zotit, për të kënaqur Zotin në mënyrë që të arrijë edhe shpërblimin, edhe të namazit, i cili shumë fishohet si shpërblim, po edhe pjesë e lutjes së Sulejmanit alayhis salam. Ndërkohë tek 3 lutjet e Sulejmanit alayhis salam, Muhamedi alayhis salam për të tretën thotë shpresoj, pra një lloj pasigurie, një lloj hamendësie, një lloj lutje. Pse kjo shpresoj te profeti alayhis salam, duke qenë se profeti gjithmonë ka folur me bindje dhe po themi me precizitet. Ka një parim në ajetet ku flitet në Kur'an, shpresohet thot Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu, sa herë që Zoti thot në Kur'an ndoshta ose shpresohet, nënkupton sigurinë e plotë. Edhe profeti alayhis salatu sallam kur tha shpresoj që edhe kjo të jetë realizuar, pra si më thon shpresa në Zot që do të thon si lajm i sigurt, shpresa në Zot që i është pranuar dhe jo më dyshje. Pra nuk ka qenë thjesht më dyshje nga profeti alayhis salatu sallam, po një njoftim. Shpresoj që edhe kjo është pranuar si 2 të parat, sepse kjo e fundit, ndoshta në veshin e dëgjuesit mund të bite ndesh ose mund duke e çuditshëm krahasim me Qaben. Mund bite, domethënë ne themi kush e bën haxhin, i falen gjitha gjunat, del si dita që ka lindur nëna e tij. Ndërkohë që gjejmë edhe një tekst tjetër për diçka tjetër që kush e bën, del si dita që ka lindur nëna e tij, si dita që domethënë pa gjuna dhe pa mëkate. Profeti alayhis salatu sallam tha shpresoj, pra edhe kjo është realizuar, pra me kuptimin e sigurisë, sepse gjuha arabe e mbart këtë lloj kuptimi. Thu shpresoj me kuptimin ka ndodhur. Shpresoj që ka ndodhur edhe kjo, pra me kuptimin ka ndodhur dhe është e sigurt. Kështu që kjo mbartet në kuptimin e gjunave të vogla dhe nuk mbartet në kuptimin, domethënë siç tham ne, pra, sepse ka qenë për sheriatin, për ligjin e Sulejmanit alayhis salam dhe nuk vlen për licitacionet më pas. Hoç për kucin ka shumë pikpyetje dhe shumë pak dim për të. Ne bëjmë një pauzë shumë të shkurtër dhe vjen përsëri për të njohur me xhevairet e tjera të kucit. Dorëmishemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi sërish në këtë pjesë të dytë për të njohur më tepër me vlerën e kucit. Hoç, cila është, po themi, situata sot me kucin? A është ajo një problematikë thjesht e palestinezëve, është një problematikë arabe në përgjithësi, apo është një problematikë me cilën preken të gjithë muslimanët, pra? Kur'ani, kur ka folur për kucin, ka folur si një çështje e besimit fetar islam. Po kështu edhe muslimanët e parë, edhe profeti alayhis salam kur ka folur, kur ka vajtur atje, e ka trajtuar si çështje të besimit islam. Khulafat dhe marrëveshja që bëri Omer ibn Khattabi me patriarkanën e asaj kohe që kishte kucën në kujdestari, e trajton atë si një çështje islame. Pastaj ndarja le të themi e bashkësisë islame në shtete, në popull, ndarjet brenda ndarjeve, kufizime të tilla, normalisht që Islami nuk i njeh, sepse Islami muslimanët i trajton si vëllezër në besim, pavarësisht racave, pavarësisht këto ndarjeve të fundit të nacionaliteteve apo të kombësive, sepse vëllazëria e besimit është vëllazëri mbi kufit, mbi kohë dhe mbi gjithçka. Për këtë arsye kanë tentuar gjithmonë, domethënë le të themi armiqtë e Islamit që çështjen e Kudsit ta trajtojnë si një çështje e cila është një çështje si fillim arabe, pastaj edhe ta kufizojnë edhe më shumë për ta trajtuar si një çështje palestineze, për ta kthyer një çështje krejt nacionale në mënyrë që të humbi vëmendja. Por faktikisht çdo njeri që e lexon librin e Zotit, Kur'anin, dhe të lexojë aty subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami
ila al-Masjid al-Aqsa, pra është përmendur faltoria e Aqsas aty, kështu që nuk mund të shkëputet në besimtari i cili mëson për udhëtimin e profetit nga Qabja deri në xhaminë e Kudsit e Aqsas, normalisht që nuk mund të shkëputet dhe nuk mund të jetë indiferent në ndjesitë e tij. Pashtu si kur thuash, çështja me lajkeve nuk është çështje e Islamit, por është çështje e arabëve të gatishëm arabik. Kështu edhe çështja e Kudsit dhe e Aqsas, sepse Kudsi dhe Aqsa është njëjta gjë. Aqsa do thotë xhamia e largët, Kuds është xhamia e shenjtë ose vendi faltoria e shenjtë. Kështu që nuk mund ndahet. Pra ka qenë synim në vetvete dhe objektiv e armiqve të Islamit që këtë çështje ta zbresin nga një çështje islame, nga një çështje arabe, një çështje nacionaliteti dhe kombësie çështje palestinese. Po faktikisht është çështje islame. Dhe çdo musliman e ka zemrën e tij të lidhur me Kudsin dhe çdo musliman shpreson dhe ndron që ajo të jetë një ditë e lirë për të gjithë, që njerëzit kenë mundësi të luten, të falen Zotit, dhe të shkojnë aty si një vend i bekuar nga Zoti i gjithësisë. Ndërkohë, Kudsi vazhdimisht ka njohur okupime të ndryshme nga mizoret, edhe momentalisht ajo është në presionin dhe në okupimin e një pushtuesi. Ndërkohë vazhdimisht ka diskutime nga muslimanët se si mund të kthehet ajo e lirë, pra të jetë e hapur dhe e lirë jo vetëm për palestinezët që janë aty, por se për gjithë muslimanët. Çfarë mendoni hoxh për këtë? Humbja e Kudsit është një humbje, si më thon, shumë e kufizuar nga humbja e madhe që faktikisht kanë muslimanët sot. Domethënë të humbësh Kudsin do të thotë se ke humbur një detaj. Po faktikisht ti ke humbur diçka më të madhe që të ka humbur edhe Kudsi. Pa është tregues i humbjeve të tjera ndërkohë. Më dha. Dhe humbja më e madhe që është humbja e raporteve tona me Zotin e gjithësisë. Për këtë arsye një nga emrat e Zotit është Kudus. Kudus do thotë i bekuari, i shenjtëruari. Kuds është vendi i shenjtë dhe vendi i bekuar. Domethënë, në momentin që kemi shkëputur lidhjet me Zotin, nuk jemi në raportet e duhura me Zotin, nuk po flas në raporte individuale apo personale, flasim si ymet në tërësi. Pra raporti i muslimanëve me Zotin e tyre nuk është aty ku duhet. Në raportet me besimin, idhujtaria, moskryerja e faljes, shumë gjëra të tjera domethënë. Humbja e raporteve tona me librin e shenjtë, me Kur'anin. Pra Kur'ani është bërë një libër që dëgjohet në Ramazan, një libër që këndohet me rima dhe me melodi, dhe faktikisht ka humbur efekti i tij në kuptimin e orientimit, të gjykimit me të, madhërimit të tij, adhurimit të Zotit me të, kurimit me të, referimit të tij, jetësimit dhe vënies në punë të Kur'anit. Muslimanët kanë humbur, përpara se të humbin Kudsin, kanë humbur profetin alayhis salam dhe sunetin e profetit alayhis salam. Jetojmë në një kohë që kush e zbaton sunetin, me njëri vjet një emërtim apo një etiketim. Ndërkohë që kjo është e transmetuar nga profeti, kjo është një gjë e bërë nga profeti alayhis salam e kështu me radhë. Kështu që janë humbje, ka humbur vllazëria e besimit, njerëzit janë shumë të kufizuar, shumë të përçarë dhe nuk mund të ketë rikthim të Kudsit në duart e muslimanëve derisa ata t'i kthehen Zotit, t'i kthehen fesë dhe besimit dhe t'i kthehen vllazërimit dhe unitetit në emër të Zotit dhe për hir të Zotit, dhe pastaj çdo gjë do të jetë e lehtë në duart e tyre. Për këtë arsye dhe Zoti në Kur'an tha, Zoti ka premtuar për ata besimtarë të vërtetë që falin namazin, i japin zakatin, se do t'i bëj triumfues në tokë. Besimtarët e vërtetë që falin namazin dhe japin zakatin. Pra, neve duhet të jemi besimtar vërtet, jo besimtar Ramazani, jo besimtar Xumaje, po duhet të jemi besimtar vërtet në çdo detaj të jetës. E në momentin që ne do të jemi besimtar vërtet, do të shenjtërojmë Zotin ashtu siç meriton, fen ashtu siç meriton, Kur'anin ashtu siç meriton, profetin ashtu siç meriton, Zoti na kthej edhe Kudsin, sepse nuk patën brir sahabët që morën Kudsin. Përkundrazi, sahabët kur e morën Kudsin kanë vajtur me deve. Omer ibn Hatabi i ra që tërhiqte ai devën kur shkoi të merrte Kudsin dhe çelësat e Kudsit. Pastaj ata nuk e dorëzonin çelësat e Kudsit vetëm se personit që e gjenin në librin e tyre. Dhe si më thën, udhëheci i ushtrisë nuk i plotësonte kriteret dhe i thanë jo, duam këtë që gjejmë në libër. Ata i thanë, mos është gjë halifi ynë, ndoshta është halifi juaj. Silleni kur erdhi halifi, ata gjetën që halifi i muslimanëve Omeri ishte, po Omeri në atë moment po tërhiqte devën, sepse ishte koha që shërbëtori i tij të jepte deve sepse nuk kishin dy deve.
Pra nuk ishte ekonomia, nuk ishte ushtria, nuk ishte forca, ajo që i bëri musliman të arrijnë në Quds, i bëri lidhja fort me Zotin dhe lidhja fort me fen, me besimin e tyre. Dhe aty Omeri radhiyallahu anhu ka thënë një fjalë që faktikisht është dhe përgjigje për pyetjen tënde. Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islam, famahma ibtaghayna al-'izzata bighayrihi adallana Allah. Ne jemi një popull që Zoti na ka lartësuar me Islam. Dhe në momentin që ne do të kërkojmë lartësim dhe ngritje dhe triumf dhe ngadhënim me rrugë tjetër përveç se rrugës së Islamit, Zoti ka për ta poshtruar. Kjo është ajo që po thot. Nëse dikush do ta rikthej Kudsin në emër të nacionalitetit, në emër të kombësisë, në emër të konflikti lokal mes absolutisht ai kur do të thehet nduart e muslimanëve. Dhe në momentin që do të ketë rëndësinë e duhur që i ka dhënë Zoti dhe profeti alayhis salam, po jo thjesht si Kuds, në radhë parë raportet tona me Zotin, në radhë dytë raportet tona me besimin, në radhë të tetë raportet tona me Kur'anin, në radhë katërt raportet tona me profetin alayhis salam. Atëherë Kudsi do të jetë gjëja më e thjeshtë për të kthyer në shërbim të Islamit dhe të muslimanëve të gjithë botës. Pra, çështja edhe pse shumë e vështirë është e thjeshtë vetë. Kthimi tek Zoti do e mundsoj që Kudsi pastaj të kthehet kush ka dorë gjithçka Zoti gjithësisë. Pra kemi bërë diçka ne që Zoti s'po na i mundson ato gjëra që kanë qenë tonët deri dje. Ndërkohë për të kthyer pak tek lutjet e Sulejmanit alayhis salam, pse Sulejmani u lut dhe kishte merak që gjykimi i tij ishte i drejtë, ishte gjykimi i Zotit. Pra sa e rëndësishme është që gjykimet tona, vendimet tona të shohim në dritën e gjykimeve të Zotit. Kjo është e rëndësishme sepse njeriu duhet vendosë drejtësinë në tokë. Një nga misionet e njeriu në tokë është se është halife. Halife do thotë udhëheqës, gjykatës, drejtues, rregullues. Dhe njeriu nëse nuk ja qëllon fjala e tij dhe gjykimit i gjykimit të Zotit, ai po prish në tokë. Për këtë arsye dhe Zoti vazhdimisht na tërheq vëmendjen që të orientohemi tek fjala e tij, të orientohemi tek ligji i tij, të orientohemi tek gjykimi i tij. Pse? Sepse ai që e ka sjellë këtë gjykim dhe këtë ligj e din më së miri se çfarë është të mirë të njerëzve. Dhe në momentin që nuk do gjykohet me ligjin e tij dhe me gjykimin e tij, faktikisht ne nuk kemi duke bërë më të mirën, sepse më të mirën e ka caktuar ai që i ka krijuar. Krijuesi, prodhuesi është ai i cili të jep menun e përdorimit. Në momentin që ti do thosh djose, unë mendoj se ai krijuesi fabrika këtë duhet ta vendoste këtu, fillon të ndërhyn. Edhe nga momenti në moment mund të ndodhë shkatrimi dhe ose si më thon pezullimi i të mirave dhe dobive që mund vinë prej kësaj gjëje. Edhe ligji i Zotit i tillë është. Për këtë arsye dhe besimtari në radhë parë duhet shohë ligjin e Zotit. Pse? Sepse ligji i Zotit është ai i cili rregullon absolutisht. Po mirë, ndoshta njeriu dëshiron që t'ia qelloj ligjit të Zotit, por edhe nuk ja qellon. Ndodhet edhe kjo. Profeti alayhis salam thotë mjafton dëshira e njeriu. Pra kur dëshira është që ti t'ia qellosh të vërtetës dhe i ke aftësitë dhe i ke, le të themi, hapësirat për të pas fuqinë e opinionit, fuqinë e të argumentuarit, edhe nëse nuk ja qellon Zoti ta jep sevapin e shpërblimin. Pa, nëse njeriu nuk i ka aftësitë, thotë unë duhet të gjykoj me ligjin e Zotit, po faktikisht nuk është i fushës, nuk është. Thotë po jo se unë mendoj, nuk kam mendoj për atë që nuk është i fushës. Mendoj funksionon vetëm për atë që është i fushës. Mirë, po Sulejmani alayhis salam dëshiroi që gjykimi i tij të jetë gjithmonë gjykimi i Zotit, në mënyrë që fjala e tij dhe gjykimi i tij të jetë në vendin e duhur, në mënyrë që mos të përjetoj çrregullim, mos të përjetoj prishje dhe shkatrim. Edhe pse njeriu nëse kur dëshiron t'ia qellojë të vërtetës dhe gabon, edhe nëse ndodh diçka, ai është i arsyetuar tek Zoti, po Sulejmani deshi atë më të përsosur, sepse çdo gjë që i ka çdo gjë se si ka funksionuar Sulejmani ka qenë e përsosur dhe e përkryer, dhe ai kërkoi edhe këtë, domethënë për të plotësuar përsosmëria. Ti ishte në harmoni me të gjithë pjesët e tjera. Çdo gjë tek Sulejmani alayhis salam ka qenë e përsosur, për këtë arsye ai kërkoi edhe këtë, domethënë që edhe këtë plotësohej. Ndërkohë gjithashtu ai u lut për një pushtet. Zakonisht nuk kemi dëgjuar, po themi profetët që të lakmojnë dhe të kërkojnë pushtet, dhe jo një pushtet do si do, po një pushtet i cili nuk do të arrinte askush më në ato nivele. Pse kjo dëshirë e Sulejmanit alayhis salam? Këtu ka dy gjëra interesante. E para, Sulejmani alayhis salam, duke qenë se ishte profeti i Zotit, duke qenë se ishte i dërguar i Zotit, rritja e pushtetit të tij do të thotë orientimi sa më i madh i gjithë shkajeve tek Zoti i gjithësisë. Pa kjo nuk ishte për Sulejmanin, për le të themi sistemin e për kultin e tij si individ, por ishte
në mënyrë që shtrirja dhe pushteti i tij të ndikojë që sa më shumë krijesat, gjallësat të kthehen tek Zoti i tij. Arsyeja e dytë është se po na mëson neve indirekt se të kërkosh pushtetin kur je meritor nuk përbën asnjë lloj problemi. Pra kur njeriu është me të vërtet adapt, i lejohet të kandidojë, i lejohet të propozojë veten e tij absolutisht nëse ai e sheh veten që është adapti me të vërtet. Pra jo me kuptimin e të bërit qefit vetes, jo me kuptimin e mashtrimit vetvetes, por nëse ai me të vërtet beson bindshëm se është i duhuri dhe me të vërtet mund ta çojë shoqërinë përpara, i lejohet edhe ta kërkojë, nuk përbën asnjë lloj problemi. Pavarësisht se në origjinë është mirë që njeriu mos ta kërkojë pushtetin. Por ka raste si rasti i Jusufit alayhis salam, rasti i Sulejmanit alayhis salam, të tjerë Zoti po na tregon që nuk është vetëm ky model. Mos e kërkoni se kush e kërkon nuk e japim. Jo, ka dhe një model tjetër, e kërkon. Siç e kërkoi Sulejmani, siç e kërkoi Jusufi. Ama duhet të jesh adapt, duhet të jesh me të vërtetë, domethënë i aftë, duhet të jesh me të vërtetë konkret, nëse je i tillë. Dhe qëllimi gjithmonë të ngjelet kënaqësia e Zotit. Absolutisht. Dhe përhapja të mirës. Absolutisht, po. Por Zoti shpërblet. Amin, edhe juve Zoti ju shpërblet. Ndërsa miq, këtu e mbyllim takimin e sotëm, folëm për Sulejmanin alayhis salam dhe për tre lutjet e tij të famshme, të cilat janë të tre mësime mallore për çdo që dëgjon. Zoti shpëlbet që na ndoqët minuta kohëshim. Selam aleikum.